Pacienta me artrit reumatizmal, Mette Spansgaard, ka ardhur për skanimin e saj të rregullt me ultratinguj në spitalin Svendborg në Danimarkën Jugore. Këtë radh skanimi po bëhet në një robot. 45 vjeçarja u diagnostikua në vitin 2014 me artrit reumatizmal, një sëmundje e sistemit imunitar që sulmon kryesisht kyçet. Me profesion mësuese, ajo u detyrua të dalë herët në pension për shkak të problemeve të shëndetit. I got the diagnosis late. Now I have some changes. E mora diagnozën vonë dhe tashmë kam ndryshime, më shumë tek këmbët, tek kockat, ndryshime që janë për gjithë jetën. Pasi ka ndodhur, nuk e kthen dot kohën pas. Është e rëndësishme pasi ka ndikim tek e ardhmja, mënyra se si do ecësh e kështu me radhë, thot zonja Spansgaard. My future, how you can walk and so on. Roboti klinik, i quajtur Arthur, përdor një krah robotik për të skanuar metodikisht duart. We know that ultrasound scanning of the joints. Edim se skanimi me ultratinguj kyçeve është tashmë i standardizuar dhe mund të aplikas shumë herët. Patëm idenë që të krijonim një sistem që do të ofronte qasje të shpejtë për pacientin që dyshohet për artrit, një skanim të shpejtë për të parë nëse ka këtë sëmundje apo jo, thot reumatologu Just. Is it actually RA or not? Roboti Arthur i analizon imazhet me ultratinguj duke përdorur një algoritm të inteligjencës artificiale dhe u dërgon doktorëve një raport së bashku me të dhënat elektronike shëndetësore. Doktorët thonë se është e rëndësishme që artriti të diagnostikohet sa më herët dhe trajtimi mjekësor të fillohet që në javët e para të shfaqjes së simptomave. Pas 3 vitesh provash, roboti mori edhe certifikimin e Bashkimit Evropian, duke i lejuar kështu shqitjen në të gjithë kontinentin. Pas hyrjes në shërbim të rregullt në spitalin danez Svendborg, kërkesat kanë filluar të vinë edhe nga Gjermania dhe Kanadaja, dhe po bëhen përgatitjet për të marrë certifikimin edhe në Shtetet e Bashkuara. Kosto e robotit është momentalisht e lartë, në rreth 150.000 euro, por projektuesit thonë se do të ndihmoj shumë sistemin e kujdesit shëndetësor. We are not taking the specialist out of the loop, they are just doing what they're very good at. Nuk po heqim specialistin nga procesi, ata thjesht do të bëjnë atë çfarë bëjnë më mirë, pra të hartojnë një plan kurimi të përshtatur ndaj pacientit konkret. Ajo që u ofrojmë është i gjithë informacioni që ju duhet për të hartuar këtë plan. Pra specialistët janë ende aty, ne thjesht i bëjmë shumë efikas duke u dhënë informacionin që ju duhet, thot profesori Savari Mufti. We just make them very efficient by providing the information they need. Ndërsa rritet mosha mesatare e popullsisë dhe me mungesat në personel në sistemet e kujdesit shëndetësor, kompania Robka që prodhon robotin po përpiqet të ofrojë zgjidhjen. Rheumatoid arthritis is progressive and your joints get worse. Artriti reumatizmal është progresiv dhe kyçet përkeqësohen. Pra këta njerëz duhet të identifikohen me shpejtësi. Dhe kështu janë krijuar tashmë radhë të gjata pritje, ndërkohë që trajtimi mjekësor duhet të fillojë brenda 6 deri në 8 javësh pas shfaqjes së simptomave. Periudha e pritjes në radhë aktualisht në Evropë është 6 muaj, thot zoti Schafferhoff. And it's currently across Europe 6 months that people wait. Mjekë reumatologe Lene Terslev thot se fakti që roboti është i kufizuar vetëm në skanimin e duarve dhe që nuk mundet të skanojë këmbët është një minus. Por megjithatë ajo ka shpresa për përfshirjen e kësaj teknologjie në klinika. Depending on the symptoms of the patient. Varet nga simptomat e pacientit nëse roboti do të ndihmojë apo jo. Por për pjesën ndërmuese mendoj se do të jetë në gjendje të aplikasë sëmundjen edhe me ekzaminimin e vetëm duarve, thot ajo. Dërsa vazhdon skanimet e rregullta, pacientja Mette Spansgaard thot se nuk i ka humbur shpresat për t'i rikthyer një ditë profesionit të mësuesisë. Faleminderit. Hi hi.